Tirana vazhdon përgatitjet për sezonin e ri dhe skuadrat e tua nga trajneri Nebil Dede po i kryen seancat stërvitore në fushën e kompleksit sportiv Skënder Halili në kryeqytet. Sipas zëvendës trajnerit Sogol Bulku, edhe për shkak të kushtëzimeve në shpenzimet e merkatos, kontingjenti aktual i Bardhë Bluve është i ri në mosh. Ne kemi qipërdalës Nikorik që kemi filluar seancat stërvitore. Për grupin e lojtarëve mund të them që është një grup relativisht i ri, në mosh 19-20 vjeç. Për momentin po punojmë me këto lojtarë. Dhe sipas ndihmës së Dedës, ky kontingjent i ri në mosh kushtëzon edhe synimet e Tiranës për sezonin e ardhshëm. Ndërsa për ta krahasuar me vjet ose me para vjet, ekipi është domethënë thash është një kontingjent i ri që nuk mund të presësh domethënë shumë për objektiva, domethënë aktualisht nuk kemi ndonjë objektiv, thjesht po punojmë, po stërvitemi me këto lojtarë që kemi në dispozicion. Sezoni i ri i kategorisë superiore të kampionatit kombëtar të futbollit do të nisë më 26 gusht 2013.